Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salli ve sellem ala şerefil enbiya'i vel murselin ve ba'd. Me lenë Allah të zbëgjel, prej sonë të do të fillojmë që të flasë me diçka rrëth një teme që është me rëndësi, veçanërisht duke e posë parasysh që në këto ditë po shohët me njerëzit të cilët janë të kapër për fejnë Allah të zbëgjel, mirë po ma vonë rruga ju në pëndahët. Disa prej tyre fillojnë që zbehen në uzimin e tyre, pjesërisht e disa prej tyre krejtësisht. Normalisht që kjo neve në dhemë, sepse është dhënë gjithaj mund për të mësu, për të eduku, dhe për të kuptu realitetin e një uzimi i cili është uzimi i drejtë, e ma vonë kur e shef që ai person fillon që zbehet apo të largohet nga rruga e drejtë, kjo është normalisht për neve është keqardje, dhe ne mundojme që ta përmirësojmë, ose du që të mundojme ta përmirësojmë atë. Temat të sinë do të trajtojmë me linë Allah presante dhe ligjeratët e arshme, ka të bëje me zemrën, një organ që vetë realiteti i ti, si organ, në bënd që ne të ndalimi se do pak të meditojmë edhe të shikojmë se qëfar du që të punohet me të dhe si du të trajtojmë në atë. Ne dimi gjithë që zemrë për nga natyrshmëria e vetë është si organ është i tillë që ndryshon. Njeri ju e ka marrë emrin insan për shkak se harron shumë. Do thot nga gjuha arabe që insan buron nga fjala nisjan, që e ka për qëllim do thot harrese. Njeri ju për shkak që harron shumë është emërtu me emrin insan. Kurse zemra e ka marrë emrin kalb në gjuhën arabe zemër për shkak ndryshimit, për shkak lëkundjes edhe rrokullimit të saj. E kështu që kur e dimi ne që realiteti i zemrës është i tillë, dhe se si organ është shumë i ngjeshëm, dhe se ka shumë faktor që ndikojnë në zemrë që të bëhet në gjendje që të trokulliset apo të ndryshon, atëherë kjo neve na frikson. Për këtë arsye pejgamberi Allahut e përshkroi shumë qartë në hadith, ku tha: "Ela wa inna fil jasadi mudghatan, idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu." Tha me të vërtet në trup ekziston një organ, nëse përmirësohet ai organ, do të përmirësohet i tërë trupi, nëse prishet ai organ, do të prishet i tërë trupi. Ky organ cili është zemra. Zemra për të cilën ne flasim nuk është zemra e trupit, po është zemra e shpirtit. Ku është vatoni i ndjenjave, vatoni i emocioneve kështu me radhë. Do thotë është zemra e shpirtit, ku prej aty buron çdo sen, prej aty niset çdo sen. Zemra karrë organeve tjera është në nivelin e mbretit. Sikurse mbreti i cili urdhëron dhe ka ushtar të vetë. Edhe zemra është e tillë. Zemra është në nivelin e mbretit, do thotë nëse zemra përmirësohet, do të përmirësohen edhe ushtarët, do të përmirësohen edhe gjymtyrat. Nëse zemra prishet, atëherë do të prishet çdo sen. E nëse ne mundohemi që ta përmirësojmë zemrën, atëherë do të përmirësohet çdo sen tani. Nëse ne mundohemi që ta prishim, atë do të prishet çdo sen tek ne. Kjo është arsyeja sepse pejgamberi Allahut azza wa jall e lutte Allahun vazhdimsi që Allah s'u gjelë ta përforcoj në fejnë Allah. Ne dimi gjithë që pejgamberi Allah është pejgamberi Allah. Janë falë gjunahet e ti, ma gje e dimi që pejgamberi Allah ka qenë stabil, edhe e dimi mirë që pejgamberi Allah ka qenë në fejnë Allah, edhe e dimi mirë që Allah ka garantu për te që do të qëndroj dhe rinë fund, dhe se gjenetin e ka të garantu. Me gjithat, pejgamberi Allah duke e ditë në thishmërinë e zemrës, e ka lutë Allah dhe shpesh, në luqet e ti thoshte jam u kalli bel kulub, thebit kalli bel adini. O ti rëtulluës i zemrave ma përqëndro zemrën time në fenë Allah të zbëgjel. Do thot që pejgamberi Allah të edin të mirë në të shmërin në zemrës. Edin të mirë që zemra ndryshon shumë let. E keni parasysh kur vlon uj në tenxhere. E keni po do thot që kur fillon, kur nisë që të vlojnë nga njerë shkon lartë, pastaj bije poshtë. Do thot ndryshon her pasere. E ndryshimi cili bëhet gjatë vlimit ujt, ashtë i shpejt, po ndryshimi i zemrës është edhe i më shpejt. E keni parasysh një pendel e cila është e varur me një vend thatë, edhe frin frima, e qonë pendel majtë edhe njatë. Lëkundet, zemra lëkundet edhe ma shumë. E askush nuk garanton për neve që ne do të qëndrojmë në fenë Allah të zuqenë. Prandaj ne duhet të mundojmi që sa do pak të përfërcojmë zemrën tonë. Ti marrë me gjitha shkaqet edhe faktor që na ndihmojnë ta përforcojmë zemrën edhe ta kthjellim atë dhe ta ushqejmë atë. Nëse ne nuk e ushqejm zemrën tonë, nëse ne nuk e përmirësojmë zemrën tonë, atëherë dihet që gradualisht do të bie dhe pastaj do të zbehet edhe imani e me atë do të prishet edhe udhëzimi jot pjesërisht apo tërësisht.
Kjo është problemi që ne sa do pak sot e shohim në përditshmërinë tonë, unë e cekë. Problemi buron prej të zemrës. Ndoshta nuk ka mundësi ta shohim për një ditë, sepse nga njerë jemi neglishent, të pakujdeshëm. Nuk i shohim mas veprimet e tona. Mirë po me kohë do të vije koha kur do ta shohësh që ti je me një lugin e ata shokët e tu që deri gjej ke pas të zuarit që me një lugin qëtër. E dalim shumë i madh mes dy grupeve. Andaj, unë e ceka që me lena lot, prej sante do të filloj që ta trajtoj temën e zemrës, ku do të flasë për veprat që e prishin zemrën. Mirë po, para asaj, sante si hyrje do të flasë diçka për llojet e zemrave, që ta shohmi se çfarë është përmend Kur'an dhe Sunetin e pejgamberit Allahut dhe çfarë kanë thënë të partën për sa i përket llojit të zemrave dhe pse Allahu xhel i ndau zemrat në ato kategori që kanë ardhur Kur'an dhe Sunetin e pejgamberit Allahut xhel. E ligjëratën e ardhshme do të fillojmë me veprën e parë që e prish dhe e shkatron zemrën. Unë e ceka që librin Allahut azza xhel dhe Sunetin e pejgamberit Allahut azza xhel kanë ardhur citate dhe kanë ardhur argumente të cilat tregojnë që zemrat ndahen në disa lloje sipas bot kuptimeve ose sipas disa faktorëve. Normalisht, përse i përket përfaqësimit ose atij që e përfaqëson zemra ndahet në tri kategori. Kategoria e parë është zemra besimtarëve. Kategoria e dytë është zemra jo besimtarëve. Kategoria e tretë është zemra e hipokritëve. Zemra e besimtarëve ne e dimë gjithë cila zemra është. Zemra jo besimtarëve është zemra atyre që nuk i besojnë Allahut, e mohojnë Allahun. Kurse zemra hipokritëve është ajo zemra e cila e paraqet Islamin haptazi kurse fshirazi e fshet do thot kufrin apo hipokrizin. Normalisht çdo soi në vetvete ka dallime në nivele, sepse edhe besimtarët në mesvete dallojnë njëri prej tjetrit. Ka musliman ose ka besimtar që është me besim më i fortë. Njëkohësisht ka besimtar që është niveli i imanit të tij është më i dobët. E kështu që edhe brenda një soi dallojnë ka niveli nivele, shkall. Mirë po në përgjithësi, nëse i marrim i krahasojmë do thot përfaqësuesit e zemrës, pronori i zemrës, i kemi tre kategori. Zemër besimtari, zemër jo besimtari dhe zemër hipokriti. Përsa i përket përshkrimit edhe cilësive të zemrës, po ashtu zemrët dohet në tre kategori. Zemër e shëndosh, apo zemër e gjallë, kjo është zemër e besimtari. Kemi zemër e cila është e vdekur, e cila nuk gjenë asgjë, kjo është zemër jo besimtari. Dhe kemi zemër e cila është zemër e sëmur, që është zemër e hipokriti. Zakonisht kjo zemër problemin e ka o te epshi, te tekat, o e ka te dyshimit. E këto dy loje përfshihen me një loj. Do thot zemër e hipokritit, zemër e sumur, e cila do thot aludon që në te ka problem, ka dyshim, edhe ka do thot dëshirë ose lakmon paspasimit tekave dhe tepshe. Këtë ndarje, Allah Zogjele përmen Kur'an edhe thot, li jajale ma yulqi shejtanu fitneten lilladhina fi kulubihim maradun wal qasiyati kulubuh. Allah thot shejtani që e hedh dyshimin në zemrën e njeriut. Allah e ka bërë provë për ata që zemrat e tyre i kanë të sëmura dhe për zemrën ngurtit. Do thot shejtani që e hedh dyshimin në zemrën e njeriut për ata që zemrat i kanë të sëmura dhe për hipokritët ose për zemrën ngurtit, kjo për ta është fitnë, është provë. Sepse do të binë në atë vezvese, në atë dyshim që shejtani e hedh në zemrat e tyre. E Allah Zotë Gjellë thot, wa inë dhalimin e lefi shikakim bejt. Dhe me të vërtet, të pardrejtë, zullum qartë, janë në armisi të panda. Pastaj Allah thot, wa li ja'le me ledhine utu l'ilm, enne ul haku mir rabbik, fe ju minu bife tuk bite lehu kulubuhum. Thot Allah dhe ata të dishmit nga ta që besojnë. Ta dinë që Kur'ani është e vërteta që është shpallë prej Allah, e kështu që zemrat e tyre të përulen, e thot Ibn Taymija rahimullah, thot që Allah Zotë Gjellë në këtë ajet i ndau zemrat në tri kategori. Zemra e parë është zemrë e ngurtë, zemrë ngurtësia. Zemra e dytë është zemra e sëmur, që e ka përmendë Allah, dhe zemra e tretë është zemra e përulur që i bie të ajet zemra e besimtarit. Ibn Kajmi rahimullah, thot kur i përmend çështjen e zemrës, thot që zemra ndahet në tri kategori. Zemra e parë thot është zemra e cila është e ngurtë. Kjo zemër e refuzon të vërtetën. Kjo zemër nuk i përulet të vërtetës. Kjo zemër nuk do që ta pranoj të vërtetën dhe ti bindet asaj. E refuzon krejtësisht. Edhe kështu që kjo zemër është e ngurtë dhe këtu përfshihen jo besimtarët. Dhe do të shohim më vonë që ulemat i përfshin këto dhe hipokrit. Zemra e dytë
është zemra e cila është e besimtarit, zemra e pastër. Zemra e pastër e cila e pranon udhëzimin, e cila e pranon të vërtetën edhe i bindet asaj. E do Allah në zuxhel. E do çdo sen që Allah e do. Dhe e urën çdo sen që Allah zuxhel e urën edhe largohet prej saj. Kurse zemra e tretë është zemra e sëmurë. Kjo zemër, problemin kryesor e ka që në te imani i cili mbillet, në te nuk mund që të jetë stabil, nuk mund që të përqendrohet, ka dobësi. E dobësia e kësaj zemre çfarë bën? E nxjerr do thot prej vete atë të mirë, atë iman që e ka në zemrën e vet. E kështu që dobësia, sëmundja që e ka e bën që herë tanon ka imani, e herë tanon ka gjunohet apo hipokrizia, apo ndonjë vepër e cila është kufër. Sunetin e pejgamberit Allahu subhanehu ve teala ka një hadith që e shënon Imam Musnedi, kurse ulemat në përgjithësi këtë hadith e bëjnë dopt. E transmeton Said Ebu Said el-Khudri radhiyallahu anhu. Hadithi i cili ka në këtë rast, disa prej ulemave thonë që hadithi është i dopt. Mirë po ka prej ulemave të cilët zinxhirin e këtij hadithi e kanë ngritë në një nivel më të lartë, që çetë do thot hadithi do thot zinxhiri i hadithit çetë i mirë. Këtë e cek do thot Ibn Kathirin tefsirin e vet. Në këtë hadith që ulemot e cekin që hadithi është i dopt, pejgamberi Allahu xhel e ka ndosë zemrën në katër kategori. Zemra e parë është që e ka ndosë pejgamberi Allahu është zemra e besimtarit. Zemra e dytë është zemra jo besimtarit që është futur në kallëf, do thot nuk shef dritë. Kurse zemra e tretë është zemra e përmbysur që thonë ulemot që është zemra e hipokritit. Dhe zemra e tretë është e cila është përbërë nga dy lëndë, iman edhe kufër. Mirë po realisht kjo hadith do thot si hadith nuk merret si bazë. Është një gjurmë e cila ka ardhur prej Hudhaifet ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, i cili thotë që zemrat e njerëzve janë katër lloj. Zemra e parë që e ka përmend Hudhaifet ibn al-Yamani thotë që zemra e parë është zemra e pastër. Edhe në te ka fener ndryshues, thotë Ibn al-Qayyim. Për këtë gjurmë që e ka transmetuar se që e përmend do thotë Hudhaifet ibn al-Yamani. Thotë Ibn al-Qayyim rahimullah që zemra e pastër që në te ka fener ndryshues për qëllim është zemra e cila në te e refuzon çdo gjë jashtë Allahut azza wa jalla. Zemër që në te ka njësim të Allahut. Zemër që në te nuk ka idhujtari. Zemër që në te nuk ka hipokrizi. Zemër që në te nuk ka fliqësir. Ashtë ajo zemër e cila është e pastër. Zemër që në te ka nur, ndriçon. Për këtë arsye, ai imani që gjendet në zemër, ashtë sikur se një kandil ndryshues i cili ndryçon në zemër. Kjo është zemra e besimtarit. Kurse zemra e dy që e cek Hudhaifet ibn al-Yamani, thotë zemra e cila është e mbyllur me kallëf. Kjo zemër është zemra jo besimtarit. Kjo zemër e cila është e mbyllur e tillë, kjo zemër është problem që ta pranoj të vërtetën. Nuk e pranon. Edhe nuk i dorëzohet do thotë të vërtetës. Kjo zemër e mohon. Edhe bindet në atë do thotë që ajo mendon që është e vërteta, realisht që është kufri, edhe kështu vazhdon. Dhe mbyll, është e mbyllur dhe nuk pranon asgjë. Kjo është zemra jo besimtarit. Zemra e tretë është zemra e përmbysur. Kjo është zemra e hipokritit. Ai, edhe pse di mohon, edhe pse e ka po të vërtetën, më vonë nuk e zbaton verbrot karshia saj. Kjo është zemra hipokritit. Kjo zemër thot Ibn al-Qayyim rahimullah, kjo zemër thot është zemër e cila do thot e mendon të kotën si të vërtet edhe e ndjek udhën e atyre, kurse të vërtetën e mendon si të kotë edhe e lufton të vërtetën. Zemra e katër që e përmend Hudhaifet ibn al-Yamani është zemra e cila është e përbërë nga dy lëndë. Lënda e imanit edhe lënda hipokrizis, i ko dyjat i ko në zemër. Cila e mund tjetërën, ashtu etiketuat e zemër. Nëse imoni dominon, atëre themi që kjo zemër ka imon. Nëse hipokrizia dominon, atëre themi që kjo zemër në te ka hipokrizia. E ndo njëri mund që thotë po mirë. Tash pasi që qenë kanë tri, si pas Kur'anit, e katër, si pas ati hadithi që mund themi që do thotë që ulemon thonë që hadithi është i dopt, dhe kjo gjurë me cila të regon që janë katër zemra, e realisht sa janë, ulema thonë, që nuk ka kundrështim do thot mes argumenteve që kanë ardhë, për shkak se e realisht ato janë tri. Ulemot, atë zemrë e cila është përmend Kur'an që është zemrë e ngurtë, ato e kanë futë do thot zemrën e jo besimtarit dhe zemrën e hipokritit. E kështu që bëhen prapë tri, do thot që në Kur'an kanë ardhë në përgjësi, kurse në sunet si pas asaj, si pas mendimi që është hadithi vërtet, apo do thot që është kjo gjurë e Hudhaifet ibn al-Yamani, ka ardhë do thot më zgjerim, do thot e ka zgjeru në detaj apo më hollësisht. Ulemon përgjithësi i gjeni që në zemrat i ndojnë në tri lloje: zemër të shëndosh, zemër të vdekur dhe zemër të sëmur, dhe kështu ne me lenë Allah sot do ta trajtojmë dhe do t'i përmendi kush janë këto zemra dhe cilët janë cilësitë e atyre zemrave që ta dim sakt,
edhe mirë se çfarë zemre posedojmë dhe ta shohim një realitet që ne shpesh e dëshmojmë se kemi zemër të mirë, por realisht vepra si kemi askund a përfshihen këta njerëz aty apo jo. Zemra e parë është zemra e shëndosh. Zemra e shëndosh Kurani është përmend dy herë. Allahu subhanehu ve teala ka përmend dy vende. Në njëri ajet Allahu subhanehu ve teala thotë: "Jo me lajm fa malu wala benun illa men et Allah bi qalbin selim." Thotë a ditë ku nuk bën dobi pasuria as fëmia, po a ditë bën dobi vetëm se zemra. Dhe po ashtu Allahu subhanehu ve teala thotë: "Idh ja'a rabbahu bi qalbin selim" për Ibrahimin alayhis salam. Thotë kur i vjen Allahut me zemër të pastër. Do thotë i vjen zemër pastër. Mirë tash Allah subhanehu ve teala ka përmend që ditën e kiametit nuk më baj ka dobi, as fëmija, as pasuria. Do thot veprimet e tona ne që i bëjmë vlerësohen sipas zemrës që e posedojmë. Zemra e cila ne e posedojmë zemrën tonë, nëse ajo zemra nuk është e shëndosh, nuk është e pastër, atëherë është për kot. Ti mundesh tan ditën që pretendosh edhe thua se un jam kështu, un jam zemër mirë, un jam zemër bardhë dhe Allah e shikon zemrën, është e vërtet. Mirë, po normalisht ajo zemër duhet prej aty me buru diçka, me buru një vepër. E nëse ajo vepër del në shesh, do thot del në gjymtyr, atëherë tamam, ajo ludon që ka diçka. Mirë, po nëse zemra nuk është e pastër, atëherë është problem, sepse ajo zemër do ta dëshmojë atë. Nuk ka mundësi ti me pretendu që je zemër bardhë, je zemër mirë, namazin nuk e fal. Sepse mbijnë në kundërshtim njëra me tjetrën. E normalisht që për me qenë zemër bardhë, zemër mirë, duhet patjetër me i posedu gjitha këto cilësi që do t'i cekim tash me lenë Allahu të gjithë. Kur kam folur në mod, për sa i përket zemrës së mirë ose zemrës së bardhë apo zemrës së shëndosh që e ka përmend Allahu në Kur'an, thot Imam Baghawiu, thot në komentin e këtij ajeti, thot për qëllim është kjo zemër është e pastër nga shirku dhe nga dyshimi. Kurse thot Ibn Xheriri, thot ajo që është për qëllim këtu me zemër pastërti, është për qëllim largimi ose mospasja e dyshimit në njësimin e Allahut apo në ringjalljen ditën e kiametit. Do thot që ka njerëz të cilët dyshojnë në ringjallje. E këta njerëz ja kanë dyshim kanë. E atëherë imani i tyre është i plotë që madje rrezikohet edhe imani i tyre. Sepse mos besimi na që do të ketë ringjallje apo se njerëzit do të ringjallin, do të qapin llogari para Allahut e mohon shtyllën e imanit. E mohimi një shtyllë të imanit do thotë që ti nuk e iman. Bi imani komplet. E këta njerëzit të cilët e mohojnë një realitet të tillë janë në rrezik, imani i tyre është në rrezik. E thot Imam Taberiu, thot që qëllimi i zemër pastërtisë është ky, që njeriu mos të ketë dyshim për sa i përket njësimit të Allahut dhe poshtë për sa i përket ringjalljes ditës së kiametit. Poshtë edhe muxhahidi, një prej komentuesve Kur'anit thot qëllimi është që nuk kanë të dyshim, kurse thot dahaku thot është zemër e pastër. Ibn Kithiri rahimullahu thot që ajo zemër është e pastër nga shirku, nga idhujtaria dhe poshtu nga çdo gjë që e fliq atë. Disa kanë thonë që është zemra e drejtë, disa kanë thonë që kjo është zemra e besimtarëve, disa kanë thonë që kjo është zemra e pastër nga bidati, nga risit dhe është e qetë kur është në pyetje do thot sunet. Imam Kurtubi u thot, përse Allah Zogjel e ka vequ zemrën këtë rast në të ajitë? Përse Allah Zogjel e ka vequ zemrën që ditër e kiametit, kush vije do vije veç, ose pranohet veç me zemrë pasër, ose veprat e ti pranohet që janë do thot me zemrë pasër? Thot, Imam Kurtubiu thot, për shkak se zemrën nëse shpëton, atëre do të shpëton edhe gjymtyr, edhe veprat e ti. Nëse zemrën nuk shpëton, atëre do të prishen edhe veprat e ti. E do thot që çështja e zemrës është shumë rëndësi. Prandaj ne shpesh kur themi pastrimi i zemrës, pastrimi i zemrës, pastrimi i zemrës, qëllimi është ky. Pastrimi i zemrës do thot nga çdo gjë që e fliq atë. E Allah thot kad eflaha men zakaha, thot ka shpëtu kush e ka pastru shpirtin do thot zemrën, wa kad khaba men dasa. Edhe ka hum ai cili e ka shtyp me gjunoj, edhe me mëkate. E ai person i cili mundohet ta pastrojë zemrën e tij nga gjitha të fliqësira me lena Allahut do të ecë përpara. Kurse ai i cili mundohet ta prishe, ta shtypë atë, atëherë ajo do ta shkatron herdo kurdo. Çfarë cilësi ka ky njeriu i cili e posedon këtë zemër të shëndosh? Prej cilësive të para, edhe pse ka shumë, është përulja. Ky person i cili ka një zemër të shëndosh do të thotë që kjo zemër përulet para kujt? Përulet para urdhave të Allahut. Përullet para Kuranit. Përullet do thot para çdo gjë që ka të bëjë me urdhat e Allahut azza wa jall. Allahu azza wa jall thot: "Elam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah." Fot an nuk koha që zemrat e juaja të përulen, zemrat e juaja që besojnë të përulen para përmendjes së Allahut edhe para asaj që ka zbrit nga e vërteta. E çfarë i bie kjo? Kjo i bie që kjo zemër kur e dëgjon Kuranin, kur i dëgjon këshillat, kjo zemër përulet. I bindet Allahut azza wa jall. I bindet plotësisht, nuk ka mundësi ta refuzoje.
Kjo është cilësia atyre që zemra atyre është e drejtë. Poshtu prej cilësive është nënshrimi. Allahu thot, wa gjae bi kalbi munib, thot, i erdi ose ka qeni këthyër të kaj me zemër të sinqertë. Zemër e sinqertë do thot është zemër e cila është e bindur e nënshtruar plotësisht. Poshtu prej cilësive është frikë respekti apo droja. Allahu Zotë thot, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat kulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Thot besimtar të vërtet janë ata që kur përmendet zemra, kur përmendet Allahu, zemrat e tyre fërglojnë dhe kur lexohen ajetet e tij, atyre ju shtohet imani. Neve na shtohet imani ajo. Sa ajete e lexojmë, sa lexojmë Kur'anin, shtohet neve imani ajo. A na prekin ndonjëherë zemra ajo? A na preket? A? Ilahi me kënu nuk është problem, preket. Kongë me dëgju nuk është problem, preket. Këshilla me dëgju problem është. Por shak se zemra nuk e do, po. Me pasdosh zemra, me pasdosh zemra dhe këshilla, edhe këshilla kishme mi pranu ma mirë. Ama fatkesish ne ato nuk i pranojmë. Kjo aludon që zemrat e tona kanë problem, kanë defekt. E normalisht, një zemrë e cila e pranon edhe i bindet edhe kulezon argumentet e Allahut, fërglon do të zemra lëviz, ka gjallërin ta, do thot që kjo është shenjë që në te ka iman, elhamdulillah, është një prej shenjave të kësaj zemre. Shenjë tjetër është nënshtrimi ose bindje, e cekë ka dhe merat, prava si shenjë gjeshme njëra me tjetërën. U e cekë ka ajetin ku Allah zhë thot, u e lijale me ledhine utul kitab, ta din ata të urti të dishmit prej besimtarve, ennehu l-haq, se Kurani është i vërtet, edhe ka orë prej Allah të zhëgjer, fe ju minu bi, fe tuk bit e lehu kulubo, edhe kështu t'i binden, t'i përullen zemrët e tyre. Pse, ti kur e lezon Kuranin dhe e di që është prej Allah të zhëgjer, qka panë? Momentin e parë ti shka binde zemrë jute, nuk ka dyshim, s'ka mund si ti me marë, tash me lezun një ajetë dhe me fillu, tash pse kështu, pse ashtu, tamam, unë e kuptoj urcinë nëse e kërkon. Mirë po, esenca është se mena edhe atana, dëgjuam, respektuam, e ti e ke bindjen që shprej Allah, s'ka mund si me dyshu din ta. Tash ofën e si të bindë na mirë, si mos bindë na pelo, jo, s'ka kështu. I bindë është plotësisht. Kjo është dhe një prej cilësive që zemrat e kanë pasur. Po ashtu, është butësia. Çfarë nuk kupton me fjallën butësi? Allah thot, thumë me telinu gjuluduhum. Kur lexon argumentet Allah, kur lexon dhe thot fjallët Allah, zbuten zemrat e tyre. Ska mundësi me nbeta të ngurta. Po zbuten. Thot, thumë me telinu gjuluduhum ve kuluhum. Edhe lëkurat e tyre, jo rëntjethen, po dhe zemrat e tyre preken, zbuten. E na me lexu Kur'anin hatme, 10 hatme, 15 hatme i banë në Ramazan. Apet njëjtë, nuk ndryshon. Ashtë për qëti. E kjo aludon do thot që ka problem zemra. Poshtu prej cilësive tjera është takvaja, takvallëku, devoshmëria. Qëfar nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton si që sejka Allah zuqen. Dhali ke vëmen ju addim shaa ir Allah, fe i në hamin takvall kulu. A i cili madhnon, i rritet Allah, kjo aludon në devoshmërin e zemra sa ati që i madhnon. Qëfar do thot kjo? Kjo do thot që ti nuk ka mundësi ti me muhu namazin, ose nuk ka mundësi ti me muhu një rrit islamit. Rritë që Allah Zotëgjel e ka ligjëru, s'ka mundësi. Gjitha këto rritë që janë ligjëru, janë rritë të Allah. E kush i madhnon, kjo aludon në takvallëk, që ky njeri ka takva në zemrën e ti. Po ashtu, ullëzimi, Allah thot, wa me njumin billahi jehdi kalbe, kush i beson Allah, Allah e ullëzon zemrën e ti. Ullëzimi është pjesë e saj. E si ka mundësi me qenë ullëzimi pjesën e një zemrë e cila, ose një person i cili pretendon që e ka zemrën e borë mirë, po realisht nuk i bindet urdhave të Allahut. Ti e shef që namazin nuk e ban. Zekati nuk e jep. Agjërimin nuk e agjëron. I thyen urdhat e Allahut, ndalesat e Allahut, i tekalon kufit e Allahut. Edhe pastaj thotë që unë jam i ullëzuar. Ja. Ullëzimi, tamam, ullëzimi është ullëzim. Allah zotë gjitha ka mësuar që të ullëzosh. Mirë po ullëzimi, shikoni, ullëzimi është gradë, shkallë. Niveli të ullëzurave nuk është i njëjtë. Niveli të ullëzurave do thotë dallon. Ullëzimi shtohet edhe paksohet, sikur se imoni njëjtë. E tash mbarët prej te, ti sa e ke kultivu atë ullëzim. Nëse ti rritan ditën edhe nuk merresh me veprat mira, normalisht ajo ullëzim do të mbetet ashtu. S'ka mundësi. Për këtë arsye është pas një periudhe bie imoni. Ti mos mendo tash se tash i ullëzum edhe më shkryq që ajo ti jo. Përkundrazi tush, për me luftu edhe për me mbajt. Walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Ata që përpiqen në rrugën tonë dhe mundon, ne do t'i ullëzojmë rrugën e drejtë. E kështu që ullëzimi kërkon përpjekje, kërkon mund.
E jona mbetet që ne të mundojmë në vazhdimësi të respektojmë gjitha ato kufit Allahut. Po ashtu, precizive është qetësia e atij. Allahu thotë elladhina amanu wa tatma'innu kulubuhum bi dhikrillah. Ela bi dhikrillah tatma'innu kulub. Ata që besojnë dhe zemrat e tyre qetësohen me përmendjen e Allahut. Me të vërtetë me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Këto janë disa precizive që nëse i posedon një njeri, atëherë ky njeri e ka zemrën e tij e ka pastër. Zemra e tij është e drejtë. Ky njeri, qëllimi, synimi, krejt ambicjet, krejt preokupimi i tij është për Allahun. Kjo është ajo zemër që thuhet që është zemra e shëndosh. Kjo është ose kjo është lloji i parë i zemrave. Lloji i dytë është zemra e vdekur. Me zemër të vdekur e kemi për qëllim do thotë zemra e cila është e ngurtë që e përmendëm më herët, që është zemra e cila nuk e pranon të vërtetën edhe nuk i bindet asaj. Kjo zemër do thotë është zemër e vdekur, te nuk ka gjallëri. Allah Azza wa Jall kur e përshkruan thotë eva men kana meiten fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kama mathalu fi adh-dhulumat laysa bi kharij minha. Thot a janë të ngjashëm ata që deri gjaj ka qenë i vdekur dhe ne e kemi ngjall atë zemrën e tij dhe e kemi bërë që ta shohin nurin Allah dhe ai ecën atë rrugë, a është e njëjtë ky person me atë i cili ende gjendet në arsye normalisht që jo. Nuk ka mundësi. Po ashtu thot Allah Azza wa Jall innaka la tusmi'ul maut. Thot ti nuk mund ti bësh që të vdekurit të dëgjojnë. Dhe po ashtu thot liun dire men kana hayyan. Po ashtu Allahu thot por ti për të tërheq vërejtjen atij që është i gjallë. Qëllimi është me zemër të gjallë. Dhe po ashtu thot Allahu Azza wa Jall wama anta bimusmi'in men fil kubur. Dhe ti s'ka mundësi ta bësh një të vdekur që është në varr të dëgjojë. Ibn Qayyim i përmend këto ajete dhe thot që gjitha këto ajete që kanë ardhur dhe kanë përshkruajtur do thot e ka përshkruajtur Allahu Azza wa Jall jo besimtarin që është i vdekur. E ka përshkruajtur në nivelin një të vdekur. Thot personi i vdekur e dini çka është? Dhe e dimi gjithë. E jo besimtari, zemra e tij është e vdekur. E ka përngjasur me ata është në një nivel sikurse ata që janë nëpër varre. Do thot që trupi i tij ai cili është i vdekur nuk ka nevojë as për ushqim as pije. Apo, edhe nëse i jep ai nuk gjen, nuk ka nevojë. Edhe i njëjtë është edhe ky person i cili zemra e tij ka vdekur. Ky person nuk e pranon të vërtetën, edhe nuk gjen nevojë që ky person të shkojë, do thotë ta shtojë të vërtetën apo të niset ta synojë Allahun Azza wa Jall. Për shkak se zemra e tij krejtësisht është errësit. E kjo zemër do thotë nuk shef. E shef vetëm se xezën, edhe kjo zemër e mohon çdo sen që ka të bëjë me të vërtetën, me realitetin që ndodh me fen e Allahut Azza wa Jall. Përsa i përket cilësive këtyre personave, kush janë këta precisive të para që e kanë këta persona është zemrë ngurësia. Do thotë këta persona zemrët e tyre i kanë ngurta. Unë e përmenda që kjo zemrë është ngurt, nuk pranon të vërtet edhe refuzon çdo gjë që ka të bëjë me të vërtetën. Plus asaj nuk lejon që të nte që të mbidhet e vërteta apo dalë shesh nëse ka pas iman. Përkundra se është mbyll me kallëf, në te nuk mund që të depërtot asë një loj drite. Allah thot, li jegja ale majur ki shejtanu fitnet e lilladine, fi kulubi him marrë nëmë lëkasjet i kulubëm. A jetin që e ceka mehra. Do thot që Allah zhëtë dyshimin që e hedhë shejtani për ta, e ban që të sprov, fitne. Po shëtë thot Allah zhëtë, thumë me kasat kulubuhum, min ba'di dhalike fehije ke lhejgjarati, e u e sheddu kasua. Thot më pas zemrat e tyre ngurcuan. Edhe u bën sikur se gur më gjë, edhe më të rënda, më të ngurtë se sa guri. E kjo ta bën me dije do thot që këto zemra nuk zbuten kur asnjëherë. Këto zemra do të mbeten të tilla veç nëse do Allah Azza wa Jall që t'i ngjallë ato. Prandaj Allah Azza wa Jall i ndaloi besimtarët që ta arrinë këtë gjendje. Cilën gjendje? Ku Allah Azza wa Jall thot elam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al haqq. Thot Allah Azza wa Jall nuk ka kohë për ata që besojnë që t'i zbutet zemra e tyre me atë që ka zbrit prej anës Allahut që është e vërtetë dhe me përmendjen e Allahut. Thot wala yakunu kal ladina utul kitab min qabl fa tala alayhim al amad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasikun. Thot mos vjen çështja sikurse i thartë librit krishtarët që fut, që Allah Azza wa Jall atyre ju ka dhënë libra. Mirë po, ndërkohë, me kalimin e kohës, i kanë ndryshu librat. E kanë bërë, do të thotë, ndryshimin e librave të tyre si pas qefit të tyre, si pas tekave të tyre. Ato ndryshime që i kanë bërë vetë, çfarë kanë dëshiru, edhe ashtu e kanë ndryshu. Ben Israel, kur kanë hyrë prej Egjiptit në Palestinë, çështjen e parë që e kanë bërë, pasi që kanë deportu në Palestinë, ka qenë ndryshimi i kujt, ndryshimi i kamotës. E kanë bërë që mes vete nuk kemi kamot, ndërsa me qirt do të kemi kamot. E kanë ndryshuar Teuratin.
Po ashtu kanë ndryshuar shumë edhe shumë dispozita deri kur, deri sa Allah zhjithë thotë që ata me kalimin e kohës e ndryshuan atë, ju ngurcuan zemrat e tyre. E kështu thotë Allah, mos u bani sikur se ata, që me kalimin e kohës ti ndryshoni gjërat. Pastaj të shkoni të merë një lloj-lloj mendimi, pastaj të pasoni çdo ngjeks ose çdo prist i cili çon ka e kota, sepse ata prisit e tyre i kanë marrë për Zot. E kështu në fund ka deviju dhe thot Allah Zogjel, e pastaj ata kanë dalë jashtë rrugës e vërtet, do thot që zemrat të tyre janë prish, edhe në fund do thot veprat të tyre kanë qenë të kota. Thot Allah, fevajlun lil kasjet i kulubuhum in dikrilla, të mjerë janë ata, që shkaku i zemrë ngurësis atyre nuk e përmendin Allah, nuk e ngjejnë dikrin, tanë ditën e përmendin Allah, nuk ngjejnë fare. Kjo është si e por. Si e dytë, është stamposja edhe vullosja zemrës. Do thot që këta njerëzi zemrët e tyre i kanë të stampuar, i kanë të vullosur. E vullosja zemrës do thot që kjo zemrë ma është vullos. Në tërë nuk ka mundësi që depërtojë dritë. E asë se zbutë e ta e zemrë. Nuri Allah nuk depërton deri aty. E refuzon, krejtësisht. E thot Allah Zogjel, inë ledhine keferu, se vaun, alehim e ndërtehum em lem të ndirhum, lem ju minun. Thot Allah Zogjel, la ju minun, pambarsisht e asa, pambarsisht. Sa ti mundohesh të atëreqesh vëreqin atyre që nuk besojnë? Thot, a u mundove apo jo, ta s'kam për të besu. Thot, khatem Allahu ala kulubihim wa ala semihim. Thot, Allahu atyre u a ka mbulu, ose u a ka mbyr zemrat e tyre dhe poshtu veshët e tyre. Thot, u ala psarihim gëshave dhe poshtu u ka vëndu perde në syt e tyre, ata më nuk shofin. Po shu thot Allah, ulaike alladhina taba Allahu ala kulubihim, Allahu thot atyre u avullosi zemrat e tyre, wa sami'ihim wa absarihim, dhe po ashtu dëgjimin edhe shikimin e tyre, wa ulaike humul ghafilun, dhe ata pikrisht janë të pakujdesshmit, të pavëmendshmit. Si cilësi e tretë që e kanë këta persona është se zemrat e tyre janë të mbyllura me dry. Thot Allah e felajt edhe berun e në Kur'an, em ala kulubin e këfaluha. Thot, a nuk po e meditoni Kur'anin, apo mos vadë në zemrat e tyre ka drin. Do thot, qëlimi i drinit është, qëlimi është që zemrë e tyre është e mbydur kreqisht. Edhe mos meditimi i Kur'anit normalisht ndikon që e të mbetit ashtu. Ne problemin e kemi me leximin e Kur'anit, mos lasim për meditimin e Kur'anit. Fatkesisht, është realiteti jonë, është përmetar kesh. Që zemrat e tona janë ngurta një prej faktorve që ndikon është mos leximi i librit të Allahut. S'ka mundësi zemra me u zbut tan ditën me veprat dunjos. Jo asesi. Leximi i Kur'anit është një prej faktorëve që zbut. Patjetër duhesh për me mësu, patjetër duhesh për me lexu, me bë brenda ditës një orar i cili do të ndihmon që ta zbutësh zemrën tënde sado pak. Ti kthehesh pak librit të Allahut, ti kthehesh pak ahiretit. Ta meditoj sado pak. Nëse nuk e kupton, ka mundësi ke tefsir tash elhamdullah e merr lexon, edhe çka lexon e merr e shikon do të thotë atë që gjendet në tefsir edhe sa do pak ta zbut e di kur imami kur lexon se çfarë lexon ti vet kur lexon çato surë shka i di surët e shkurtë çato merri meditoj mësoj ke për me pa ndryshim në zemrën tonë me lenë e Allahut azza wajel. Po ashtu prej cilësive është që ato zemra kanë mbulesa, mbulesa që i mbuloj thot Allahu xhel wa ja'alna la qulubihim akinatan ay yafqahu, po zemrat e tyre ne i kemi mbulu me perde, i kemi vënduar me mbulesë që ata mos kuptojnë. Nuk kanë mundësi, do thot, sa do që të mundohen ata, pavarësisht asaj, do thot, ata nuk kuptojnë. Po ashtu, zemrët të tyre janë këllëf, unë i cje kamerat. Qëfar do thonë këllëf? Do thot që janë mbydhura. Pavarësisht njëjtë atësirësi, do thot, zemrë e ngurt, e ert, e mbydhur, e mbulume, do thot, s'ka mundësi që të deportojnë te, s'ka mundësi që të deportojnë ta e mira. Plus asaj, një precisive është që kjo zemrë është devijume. Zemrë e devijume do thot që në te ka devijim. Ka do thot fliqire, thot Allah zhjel, felem ma zagu, e zaga Allahu kulubem. Kur ata e ndryshuan, kur u larguan nga rruga Allahut, Allahu u a largoj zemrat e tyre. I largoj. E thot Allah poshtu, femma ledhine fi kulubi im zegun, fe te biune ma te shabe aminhu, webtiga e te uili. Thot Allah zhjel, ata që në zemrat e tyre i kanë cmuta. Dhe kanë dyshime, thot ata, mundohen gjdoher që të shkaktojnë huti. Me pretekst hulumtimit vërtetës e realisht qëllimi synimi i tyre është zemrat i kanë smuta. Edhe atë që e kërkojnë çdo herë hutin. Edhe çdo herë atë që e kërkojnë, thonë që ne e kërkojmë vërtetën mirë, por realisht mundohen do thotë me atë, shkojnë pas asaj e cila do thotë është
e kot. Si do qoftë kjo zemër e cila përmendet që është e vdekur, është realisht e vdekur. Nuk është, do thotë, ky përshkrim nuk është iluzionar, është përshkrim i drejtë dhe është i vërtetë. A ka mundësi që gjallët ka mundësi? Me lejnë Allahut edhe kjo zemër e cila është e vdekur, nëse do Allahu xhel, kjo zemër ka mundësi që të ngjallet me lejnë e Allahut azza xhel. Zemra e tretë dhe e fundit është zemra e sëmur. Zemra e sëmur do thotë është e zemër e cila del nga ajo normale, nga ajo e cila llogaritë që është e shëndetshme dhe që është do thotë në rrugën e drejtë. Kurash do thotë zemër e shëndosh normalisht që është zemër e cila një fallon në xhel, edhe në te mundohet që të ketë pastërti dhe të ketë uzim. Nëse kjo zemër largohet nga kjo rrugë, atëherë llogaritet që kjo zemër është zemër e sëmur. Pasimi i tekave, pasimi i epsheve, dhe poshtu dyshimet që lindin apo që vin, këto e sëmurin zemrën. Janë dy lloj sëmundje zemrës. Sëmundje e dyshimeve dhe sëmundje e tekave apo e epsheve. Të dy sëmundjet janë të rrezikshme. Mirë po, më rrezikshëm është sëmundje e dyshimeve, sepse sëmundje e dyshimeve është problemi i hipokritëve i monofikëve. Edhe sëmundja do të thotë cila është e dyshimeve është më rrezikshme, është më e rëndë që të largohet kaqë e tyre që janë të epsheve që njeriu ka mundësi brenda kohës ta përmirëson apo ta largon atë. E Allah thot fi kulubihim maradun fazadahumullahu marada, po zemrat e tyre ka sëmundje. E Allah u ashtoi edhe më shumë sëmundje. Po ashtu thot Allah idh yakulul munafiqun walladhina fi kulubihim marad garra haula'i dinuhum, thot hipokritët dhe ata që kanë zemrat e tyre sëmundje thonë për besimtar që feja atyre po i mashtron. Ata po mashtron, tanë ditën shka bojnë, tanë ditën po falen, tanë ditën do thot, po shkojnë pas gjamiz, pas ligjeratëve, pas uzimeve, kështu me rratë. E këto janë fjalët atyre që zemrët atyre kanë sëmundje dhe po ashtu do thot, ata të cilën zemrët atyre do thot, kanë hipokrizi. Ne dimi gjithë që problemi, kur një person e ngjenë trupin e ti një dhembje, atëre shembull nëse e ngjenë trupin tanë një dhembje, një dorën tanë dhe shembull, në gjendë dhembja atëre, dora jote do të thotë nuk funksionon. Nëse dhembja ke në këmbën tënde, ke problem me eci. Nëse ke në korris, nuk ka mundësi për me lëviz, apo do të thotë çdo pjesë e trupit që dhembja shkakton problem në përditshmëri. E dhembjen që e ka zemra, edhe sëmundjen që e ka zemra, atëre e prish trupin ose e prish zemrën, shpirtin gradualisht. Dhembjet e trupit janë shumë më të lehta se sa dhe pasojat janë shumë më të lehta, sepse fundit dhembje ken trup, fundi është vdekje. Shko ku? Ama te zemra është diçka tjetër. Fundi i zemrës është vdekja e zemrës që ti nuk e ngjen. Kjo është më e rënda. E mos ngjerja e problemit që e ke në zemrën tënde shkakton më vonë u ti. Kur vjen koha që ti kur dalin shesh do thot ato problemet e tua të cilat ti i ke, atëre më vonë do thot ke për me pa që me të vërtet pas ka ndodhur problem i madh. Unë e ceka që ti e shef vetëm një lugin qërti, ki lugin qëtër. Prej shenjave që zemra e njëriut është e sëmur, qështje e parë është që zemra nuk e ndjen flisira. Do thot, ke po personi cilish, marët nuk ka shajt, apo? Marët ka qenë, mashallah, në gjuhën e ti, moralin e ti, sjelën e ti, tash ka fillu për me shan. Ofendon, shan, ban probleme. Gjitha këto, kur njëriut nuk e ndjen, edhe i dukën tamam drejt mirë, atëherë kjo lodon që zemra ka fillu që sëmurët. Kur e shef dikëj cili deri gjash shërujt nuk ka hinë, do thonë vend ku ka muzikë. Tash nuk e ka problem. Do thotë që ka problem. Zemra ti ka fillu që sëmurët. Edhe ta doje thithat. Kur e shef një person i cili deri gjen nuk e ka pas problem që me ndejt me gratë huja, kurse tash do thotë rrime to atër, është problem. Do thotë që zemra ka fillu që të prishet, apo? Kur e shef do thotë që zemra anon ka haramet, kjo aludon që zemra ka fillu që të prishet. Kur e shef ti që padia jote, ti nuk e ndjen, që ke padituri, edhe fol për fe me padituri, ose vepron me padituri, kjo është, ose kjo është rrezik shumë i madh. Për shkak se veprimet e tua janë të kota. Edhe zemra jote është e sëmur, ti nuk je duke ndje fare që ti ke problem. E zemra i ka disa smundje që është rrezik, që njeri ju duhet që të ketë kujdesë. Shikoni, ka smundje të cilat janë zemrës që janë me njëhershme me dhembje. Depresioni, mërzia, piklimi, brenga, dvinë, mundosh për me i largu. Ato japin dhembje. Mirë po ka dhembje ose ka smundje zemrës e cilat nuk njëhet. Kjo është problemi dyshimeve.
problemi i epsheve ose problemi i atyre gjërave që ndalidhen me tekat e njerëzit. Ti shkon pas tyre nuk ken dieni fare. Hec vetëm se vetëm kur e shef në fund që kera. Këtu është problemi i madh. Tu është rreziku më i madh. E prandaj me lejnë Allahut, unë e kam zgjedh që për këtë fundit llojin e zemrës së fundit që të flas me lejnë Allahut disa ligjërata që ndalidhen me vepra që e prishin zemrën. Vepra që janë të rrezikshme, vepra që ne i kemi në përditshmëri, vepra që neve gradualisht na prishin zemrën, nuk e ndjejmë. Vepra që duhet që të kemi kujdes. Prej tyre është e para që të flasim, është jeta luksuze apo luksi. Pastaj do të vijë hipokrizia, pastaj do të vinë do thotë dëshira për pushtet, edhe shumë qera, pasione dhe epshi, edhe shumë gjëra të cilat janë përmend që ndikojnë në zemrën dhe prishin atë e ne fare ka mundësi që mos janë djem. Elus Allahu azza wa jalla, Allahu azza wa jalla. Ta pastron zemrat e tona dhe lusë Allahun që të mësoj që zemrat e tona që janë zemrat të pastra dhe drejta që me to është i kënaqur Allahu subhanehu ve teala dhe lusë Allahun që të mësoj që dalmi para Allahut ditën e kiametit ashtu siç Allahu subhanehu ve teala i do ato zemra dhe lusë Allahun që zemrat e tona të i pastron nga hipokrizia, nga nifaku, nga kufri, nga shirku dhe nga çdo gjë që i dron Allahu subhanehu ve teala dhe lusë Allahun që të ketë vetëm se dashuri për Allahun, njësim të Allahut, të ketë iman edhe të ketë mirësi edhe të ketë dashuri për atë që e do Allah Zogjel dhe atë që e përqenat. U e kulli kulli adha, u stakfirullah li, u lekum, alhamdulillahi, rabbil alemin.